Rozana, një nga emrat më të njohur në muzikën shqiptare, ka publikuar së fundmi një foto tërheqëse në Instagram, duke e bërë atë temën kryesore të bisedave në rrjetet sociale. Ajo, e cila është aktualisht një nga protagonistet e Big Brother VIP Albania, ka falënderuar fansat e saj për mbështetje dhe dashuri, duke shkruar se i ndjen mesazhet dhe fotot që i dërgojnë çdo ditë. Nelin, Nelin, me një stil të veçantë dhe një prezencë mendore të fortë, Rozana është bërë një figurë e adhurueshme për publikun. Në foton e fundit, ajo shfaqet me një pamje të bukur dhe plot stil, e veshur me një fustan të ngjashëm me ngjyrat e natyrës, duke i rikthyer fansat te emocionet e saj artistike. Ndjekësit janë të entuziazmuar duke marrë parasysh se cila do të jetë rruga e saj në këtë edicion të Big Brother. Me hashtagët e ndryshëm, si Rozanaradi dhe Big Brother Albania, ajo bën një thirrje për bashkimin e fansave të saj. Nelin, Nelin, pamja e saj dhe mesazhi i saj pozitiv kanë krijuar një valë reagimesh, duke e bërë Rozanën të jetë në qendër të vëmendjes. Nelin, Nelin, të gjithë po presin me padurim të shohin se si do të vazhdojë rrugëtimi i saj në këtë reality show, por gjithashtu një pjesë e madhe e fansave e admirojnë për energjinë dhe pozitive që sjell në çdo.